Ndryshe nga liderë të tjerë perëndimorë, unë nuk kam frikë nga Donald Trumpi, u shpreh presidenti ukrainas Volodymyr Zelensky në një intervistë ekskluzive për The Guardian, ku mohoi raportet se takimi i tyre i fundit në Uashington ishte i paqëndrueshëm dhe këmbënguli se në fakt ka marrëdhënie mjaft të mira me presidentin e SHBA-së. Kreu i shtetit ukrainas Nuk pranoi po kështu as pretendimet se Trump i kishte hedhur poshtë hartat e fushëbetejës gjatë takimit të tetorit në Shtëpinë e Bardhë, ku ai vetë shkoi me shpresën të siguronte furnizime me raketat e fuqishme amerikane Tomahawk. Por gjatë bisedës, pikërisht tek Zelensky po fliste pas sulmeve shkatërruese ruse në rrjetin energjetik të Ukrainës, duke çuar në ndërprerje të energjisë elektrike në shumicën e rajoneve të vendit të tij të dielën, dritat në studio u fikën dy herë. Zelensky nuk u shkurajua, por e vazhdoi qetësisht bisedën dhe deklaroi se mbreti Charles kishte ndihmuar në ndërtimin e marrëdhënieve me Trumpin, duke e përshkruar monarkun britanik si shumë mbështetës ndaj Ukrainës.